Skandal tronditës në futbollin turk. 371 gjyqtar të ligave profesionale janë lidhur me bastet sportive, duke ngritur shqetësime serioze për korrupsion. Nga këta, 42 gjyqtar kanë vendosur mbi 1000 baste secili, shumica në ndeshje ndërkombëtare, një shifër që alarmon komunitetin sportiv. Federata Turke e Futbollit ka nisur hetime të brendshme dhe paralajmëron masa disiplinore, ndërsa nuk përjashtohet zgjerimi i tyre në poste të tjera kyçe. Klubet më të mëdha të vendit reagojnë fuqishëm. Galatasaray foli për një goditje të rëndë ndaj etikës sportive, Trabzonspor për një hap historik drejt drejtësisë, ndërsa Fenerbahçe kërkon transparencë totale. Skandali ka vendosur futbollin turk në fokus ndërkombëtar, duke nxjerrë në pa nevojën urgjente për reforma dhe mbikëqyrje më të rraptë. Qëllimi është rikthimi i integritetit, të lojës dhe besimit të tifozëve në futbollin turk. Masa disiplinore dhe transparenca janë tani prioritet kryesor.